Mirë se u gjej vlezër dhe motra. Tropojsa e tropojse, zonja dhe zotri, të rinj dhe të reja tropojës, është për mua një gëzim i mrekullueshëm të ndodhem sot këtu në mesin tuaj, në tropojën e trimërisë, në tropojën e legjendave, në mesin e pasarzve të Dardanëve krishterikë, në tropojën e luftës dhe qëndresës për kombin shqiptar, për shtetin shqiptar, në tropojën e Sali Berishës dhe Azem Hajdarit. Në këtë vend të mbushur me bukurit më magjepse, me bukurit më të rralla që syri njeriu të sheh, nga skaj më verior në skajin më jugor të Europës, në këtë dritare të Alpeve, nga rrjedh më blu se bluja lumi i Valbonës, i pastër si shpirti juaj, ajri i Alpeve tona, prej 8 vitesh me radhë, ka plakosur si janë e mban vendit një varfëri e skajshme. Këtu, në këtë vend, që është e duhet ishte, kryeqendër vitrin e Shqipërisë, e Kosovës, e kombit shqiptar, janë larguar më shumë të rinj e të reja në emigracion, se sa nga çdo tref tjetër e Shqipërisë. Zemra ime dhemb me zemrat e nanave të tropojës, me zemrat e baballarëve të tropojës për bitë e tyre të larguar në emigracion. Por sot, zemra ime dhe çdo shqiptari është plot me shpresë, nga shpresa që rrjedh nga ky shesh. Nën hijen e herojit ton Bajram Curit, nën vështrimin e rinisë mrekullueshme të Tropojës, nën tingujt e zërave që prorasin nga krahorët tuaj më fort se goditet e Tupanxhiut. E na bashkojnë në një gëzim të brendshëm, në një shpresë se ndryshimi i pandenshëm po vjen. Tet vjet të gjatë, një dimër pa fund për familjet, për sipërmarrjet, për fermerët, një dimër plot vështirësi për prindrit dhe vuajtje për fëmijët e tyre. 8 vite dështime, premtime të pambajtura, dhe njeriu përgjegjës për këto ka guximin të trokas prap e të kërkoj edhe 4 vite të tjera. Është një mrekulli, jo vetëm e Zotit, por e shpirtit mbjetues të shqiptarve, sepse asnjë popull nuk do të kishte qëndruar dot në këmbë pas 8 vitesh rrënim, sikur vendi të ishte pa qeveri, por gjithë shqiptarët e kanë kuptuar. Dje, nga Saranda në Tropoj, e kam parë, e kam dëgjuar nga të gjithë 4 vite të tjera. 4 vite të tjera si këto 8 që kaluam, nuk i pranon dot më asnjë shqiptar i djathtë i majt, demokratë socialist.
Ndaj, jemi të gjithë bashkuar. Të bashkuar sepse e dim fare mirë përgjigjen ndaj mira nënave që kërkojnë t'i mbajnë fëmijët e tyre këtu, t'i arsimojnë këtu, t'i punsojnë këtu, t'i martojnë e themelojnë familjet e tyre në këtë vend të mrekullueshëm e anë e mban Shqipërisë. Të gjithë baballarëve që kërkojnë të ardhmen për familjen e tyre, qytetarëve që kërkojnë punë, fermerëve që kërkojnë mbështetje, shqiptarëve që kërkojnë që Shqipëria të ecë përpara, shqiptarëve që e duan Shqipërinë në Bashkimin Evropian, të gjithë e dinë se kjo mund dhe do të bëhet realitet vetëm duke votuar për ndryshimin. Ndaj, nga ky shesh le të ushtoj ky bashkim i madh i shqiptarëve për ndryshim, i cili do të vi për pak ditë duke votuar bashkimin tonë për ndryshim, duke votuar koalicioni për ndryshim, numrin, 9 për të ardhmen e fëmijëve tanë, 9 për fëmijët që nuk duhet të largohen, po të qëndrojnë e të ndërtojnë jetë në këtyre këtu, 9 për fermerët e Tropojës, për agroturizmin, 9 për të zhvilluar infrastrukturën e lënë pasdore, 10 kilometra rrugë, që vetëm rrugë nuk janë, dhe që mbeten në vend numro, kontrata që ekipi im ka lidhur shtëpi më shtëpi, fshat më fshat, do të fillojë nga zbatimi prej ditës parë të qeverisë së re. Mbështetje për agrobiznesin, për turizmin, mbështetje për rrjetin e energjisë elektrike, i cili jo më kot është lënë pas dore nga korrupsioni dhe babëzia e një njeriu i cili përmes errësirës shpive tuaja do të kthej këtë vend në mesjet, rikonstruksioni plot i rrjetit e energjisë elektrike, rikonstruksion dhe ndërtim i infrastrukturës rurale dhe mbi gjitha riaktivizimi i projektit të rrugës së bregut Drinit për të bërë Tropojën siç është diamantin në mes një hajmalije të bukur, rrafshit Dukagjinit, Shkodrës dhe Ulqinit. Ata që 8 vite e lanë këtë vend të bukurive prallore të njerëzve fisnik pas dore, që si kudo tjetër ju alarguan shërbimet, ata menduan se do të mposhtnin shpirtin e pamposhtshëm Tropojanit. Sot ju them se ndërvendimet e para të qeverisë time do të jetë deklarimi nën prefekturit Tropojës dhe zhvendosja e shërbimeve këtu në Bajramcur, në Tropojë. Nuk do të udhtojnë më me 10 kilometra orë të tëra për një dokument, shërbime për njerëzit afër njerëzve. Vlezër dhe motra Tropojan, 8 vite të gjata do të marrin një përgjigje me 25 prill. Edhe 4 vite tjera kështu, mbushur me dështime, apo ndryshim dhe fitore për Shqipërinë. Kjo është pyetja që shtrohet para çdo shqiptari, para prindërve të cilët kanë përgjegjësi me votën e tyre edhe për fëmijët, për voglushët tanë që nuk votojnë dot. Por ne e dim fare mirë se me 25 prill do të jenë votimet më të rëndësishme në historinë e këtij vendi, që nga përmbysja e diktaturës dhe ardhja e demokracisë. Ndaj e ndjej, e shoh kudo entuziazmin, shpresën,
besimin. Ndryshimi është në dorët tuaj. Asgjë nuk e ndal më dot verdiktit tuaj. Nëse doni që ky vend të ecë përpara, nëse doni që trojet tuaja stërgjyshore të marrin vëmendjen investimet që meritojnë, me 25 prill, të gjithë bashk votojmë numrin. Nëse duam ta çelim një ardhmë të re për fëmijët tanë, e t'i bëjmë këto pasurit jashtëzakonshme, të sjellim pasurim dhe mirëqenie, dhe jo vuajtje për familjet tona, me 25 prill votojmë numrin. Nëse duam që t'i prim edhe një herë së bashku rrugës ndryshimit, të rihapim edhe një herë rrugën drejt Europës, ta bëjmë ashtu si çdi dhe do rinia e Tropojës, rinia e Shqipërisë, Shqipërinë antare të Bashkimit Evropian, votojmë numrin. Sepse vëllezër dhe motra, kjo është rruga e përparimit, kjo është rruga e mirëqenies, dhe qeveria që do dalë nga kjo vot do t'i takojë çdo shqiptari. Nga Tropoja e demokracisë dua t'i bëj thirrje të gjithë qytetarëve, çdo shqiptari që me zemrat plot guxim, plot shpresë dhe besim, që të kenë frikë vetëm Zotin dhe asgjë tjetër, e dalin për fëmijët e tyre masivisht, me 25 prill, sepse vetëm kështu do të bëjmë të mundur ndryshimin. Nuk ka rrugë tjetër përveç votës tuaj, është në dorën tuaj. A i ha njeri më këtu në Tropoj, gënjeshtrat, mashtrimet e Edi Ramës, që guxon mbas 8 vitesh pushtet të vi vërdall me projekte virtuale, e me mashtrime elektorale ditës fundit. A ka njeri që mendon se pas 8 vitesh pushtet, më shumë se çdo kusht tjetër që nga koha e Enver Hoxhës, ky njeri që s'arriti asgjë për ju, e ju a bëri jetën më të vështirë, mund bëj diçka edhe 4 vitet e tjera. A ka shqiptar që nuk e di se pa e larguar Edi Ramën nuk ka ndryshim? Ndaj kujdo që ushqen më të voglin, më të vocklin krim dyshimi, dua t'i them fare qartë, se si çdo shqiptar, e me përgjegjësinë për të rrëfyer rrugën drejt përparimit, zhvillimit e ekonomisë fort, me përgjegjësinë për të hapur negociatat brenda 100 ditët para, si kryeminist i gjithë shqiptarëve, as unë dhe as kush s'duhet ketë as një fije dyshimi. Koha e premtimeve të pambajtura ka marrë fund. Koha e Edi Ramës ka mbaruar. Është koha për një qeveri të gjithë shqiptarëve. Është koha për një qeveri shërbëtore tuën. Për një qeveri që jo arrogancën, jo shtypjen, jo gjobën, por ndjenjen e vuajtjes, ndjenjen e dhimbjes së çdo familje ta ndjejë në zemër, sfidat e çdo shqiptari ti ndjejë si të vetat, e kështu ti bashkojmë gjithë shqiptarët, sot të vuajtur, sot në përkëmbur, nesër me zgjidhjet përbashkëta, me punë, me zhvillim, me mirëqenie për të gjithë. Vëllezër dhe motra, ora që po afron është më e rëndësishmja. Nuk ka shans të dytë. Ndaj, nga e maja më e lartë e Alpeve, deri në fushat e blertat Myzeqes, le dalim masivisht, sot
Një javë në ndan nga ndryshimi që ka spritur këtë shesh, e me 25 prill do t'jetë në çdo kuti votimi duke votuar numri 9 për ndryshim, numri 9 për të ardhmen tuaj, numri 9 për fëmijët tuaj, numri 9 për mirëqenie, numri 9 për Shqipërinë që bën përpara, numri 9 për Shqipërinë si gjithë Europa. Votoj për ndryshimin, bashkë për ndryshimin. Tropoja fiton, Shqipëria fiton. Zoti e bekoft Tropojën, Zoti e bekoft Shqipërinë.